Mici, po tishte Mercato është bllokuar e Partizanit vjet. Do të shihnim duke luajtur me Partizanin tani? Po, sepse në një moment unë është dakord me drejtuesit e Partizanit dhe Mercato e mbyllur bëri që unë të shkoja në Prishtinë. Kështu që do isha të vjen pa keq për këtë fakt? Jo, nuk më vjen keq se përderisa kam dalë kampion me ekipin tim, edhe ndihemi. Ti vetëm për Nuhati shuhesh. E ke pas Nuhati nivel lekëtar në zonë. Ku ka lek direkt çaj lek? Po pse pse ka vetëm te lekë? E them çu me gollat. Ka mund të jesh kampion. Si mi do të mos lekë? Po çu dash ka qera ta që ku ka dalë testin. Nuk ka Nuhati për lekun. Po e ka. Që kur ka lloj testin e flamurtarit është që kur ka lloj testin e flamurtarit që ishte kryetar Shpëtim Gjika që atje filloi. Mbaro shpejt shpejt adetet që ke bërë të bërti. Ja ku i ke. Që shkjo, atletet, jepja. Atletet, apo orën, atletet. Koleksion i ri ka ardhur, Hogan, të baj klasë tiran. Si gurkali. To janë si gurkali dhe do t'ja falë Manushit mas emisionit. Nga i qikë, nga i qikë, se qa marim në skartët tua. Qa nuk i ke? Do t'i marrë atletet, do t'i marrë dhe qaketo. Orën e dini ku e gjeni, tani se ka dhe vetë Manushës manor në dorë. Jeminin e keni këtu të shumë që kushdo që do të sponsorizoj, kushdo që do të bëj sponsor, ja ku e ka manikinin tonë, gjaketa kolare, ora dhe atletet.